Nuk ka nat. Ndodhi bujrë. E dyta, prit një sekond, e dyta, o vlla, do me bë debat, do bëj debat sa dush. Po në qoftë se ti përdor të njëjtat shprehje që përdor me të gjithë këtu, Jo, jo, po të marr para të trembë si dele. Po, kur më maru, po jo, po ti çe bie, çfarë po bën? Për shembull, kur ha e pi me ty, qoftë se flas për situatat e tuaja, e të kundërshtoj për situatat e tuaja, unë nuk të shaj dot ty. Siç bën ti me gjithë të, e futem mu me i thes. Jo, sepse po më kundërshtove në situatë që e kishim diskutuar bashkë. Aty ke ba gabim. Më diskutove situatë që e kishim diskutuar bashkë. Aty ke ba gabim. Do me përmend, çfarë do me përmend, e drejta jote. Aty ke ba gabim. Ti cigare unë, a? Po kot fare, as pika rradhoj, këtu në mes. Se na diktoj. E di atë ti. Ka bukë mor vlla. A do bësh bukë mirë. Pse i këtë? A do bësh bukë? Po, po, pse ça ka? Po, ja, po, ky që... Ça ka? Po të boftë mirë. As pika rralloj. Se vetëm mu s'më thonë. Po, o vlla, është shprehje e vjetër Tironës, është ma as pika rralloj. E di ça është as pika rralloj, se jam i çikë me vjetër se ty. Po, ne po them pse mërzitet. Po jo. Po pra, as pika rralloj se na diktoj. Tash gjë tjetër. Tash gjë tjetër. Jo, jo, po normal. Po, e ke bërë nuk e di në pjesë e ti, vazhdo ti atë. Po tash mos e e. Ja, ti ka drejtë, marrësh përgjegjësi për fjalët e tua. Ja. E hodhe kunjën aty dhe ike ti. Ja, ku e ke kunjën tënde kryesore, iki mbrapa. E, po, po, Burri 50 vjeç me pranu atë lloj akuze. Ja, ja, të gjë më rëndë të mbrenda. Ja, ja. O Riko, tu pranaj se cili duhet marrë përgjegjësi për fjalët e veta. Lutem më një. Ja, ja, është turp. Një lojtar i vdishëm. Është turp. Ej, mos e bëni më këtë parë, se jam demo. Unë e them për fliqur. Çka ka vënë? Ai fliqur s'është Unë e them për gallatë. Jo, po do tani. Edhe një herë. E do do fjalorin për prishim prap. Lojtari më i fëlliqur po të them, o lojtari. O shoku, lojtari më i fëlliqur të thash. S'të thash, për lojën këtu e bën lojën e keqe pra. E bën lojën si të intereson ty. Edhe një herë. E bën lojë të keqe. Jo, jo, jo. Një sekond. Qetso, a do Po, muhabet? Pastaj ike, unë s'e kam problem. Po, po, çfarë problemi? Se kam dhe punë tjera. Më thuaj se di që Tani, kur ti thua lojtar i pisët, lojtar i keq, është tjetër gjë dhe kur thua i flliqur, s'jam i flliqur unë plak. Lojtar i keq. Po i flliqur, mos e përdor, mos se pastaj do fillojmë prap. Edhe kush e ka fajin? Ajo prap nuk ekziston fare që po thua.